me keqarje thamë se mm, kjo nuk e ka dhe një farë knatsie të, të, të zgjedes, pa arsu se të gjithë e din fundin. Dhe kur e din fundin në një, një garë politike, nuk ka lezet, nuk ka knatsi uh, më randa po, këti. Po, të dhe që opozita shkon aty sa për të largohen me negociatat me takimet që bënë. Jo, realisht një opozit e cila nuk e ka fuqin e vetë po flasë për Ali Bejnë dhe grupin. Po, oh, prapë. Dhe grupin. Uh, cikur mos të ishte zhedja president, dhe, mus, dhe cikur ata mos të menin pjesë në këtë proces. Qfar do bënin ata? Nuk do kishin as një kauzë politike, nuk kishin as debat publik politik, dhe do me janëshin o me gjyxin, për asy se pjesën opozitare ka marrë të gjithën sa liberisha. E vetëmja, pjesë opozitare që i kam të betë të toni, grupin. grubit... Nuk ta bëjkotoni si që bëmë berisha, për shumë. Po bojkotimi, bojkotimi është e vetë gjë që i shkon për shtati bërishës. Dhe nëse dëshirojnë të bëjnë diçka ndryshe, ta institucionalizojnë procesin, atëherë formalisht për marrën pjesë në një proces, ndo është edhe me propozimin atyre dy emrave që tash më dinë në rritanë ceka dhe visar shqiti, edhe ndonjë tjetër, të cilët realisht janë pjesë një, uh, po themi, uh, formal të procesit dhe po të bënin ndryshe, po ta bojkotonin, atëherë uh, opozita do inën shtroi kauzën e Salibërishës se me Partinë Socialiste dhe me Ediramin nuk negociohet për asnjë institucion të shtetit. Dhe na unë e kuptoj kët formalitet dhe kët prezencë formale institucionale që është për të lavdruar dorën në zemër, por edhe me rada nuk ka fuqi për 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 të krijuar një, po themi kënaqësi të zgjedhjes presidentit, presidentin për arsye se nuk ka debat rreth saj.